Zgjedhja e kryesisë kuvendit. Formimi i qeverisë nuk janë sfida, nuk janë sfida. Sfida është zgjedhja e presidentit. Prandaj ne duhet të merremi vesh për zgjedhjen e presidentit. E ndjeka edhe mbrëm qëndrimin e deklaratën publike të mikut tim, kryetarit të LDK-s, Lumir Abdixhiku, i cili tha që LDK-ja do të qëndrojë në opozitë. Unë besoj që LDK-ja është dashur të vijë në bashkëqeverisje. Kryetari i LDK-s, Lumir Abdixhiku, ta zëmë bëhet zëvendësimi në qeveri. Nuk është pak, nuk është pak. Ju e keni parasysh që qëndrimi i Lëvizjes Vetëvendosje si fituese e zgjedhjeve është që presidenti i ardhshëm ose presidenti i ardhshme të jetë konsensual, pra gjithëpërfshirës, me mbështetje sa më të gjerë në kuvend e në popull, të jetë një personalitet që ka merita e kontribut, vlera kombëtare, qytetare, por gjithashtu edhe i dëshmuar në profesion e në shoqëri. Dhe përveç kësaj, dëshirojmë që për këtë të merremi vesh paraprakisht në mënyrë që t'i evitojmë zgjedhjet e reja. Zgjedhja e kryetarit të kuvendit, zgjedhja e kryesisë kuvendit. Jemi të hapur për të bërë diskutime shteruese që të vijmë deri tek emri apo emrat të cilët do t'ua japim nënshkrimet të kandidojnë dhe të zgjidhen më pastaj. Dikush që është jashtë skenës aktuale politike, jashtë polemikave ditore partiake dhe që është figurë unifikuese, sepse në Kushtetutën e Kosovës shkruan që presidenti i Republikës duhet të jetë shprehje e unitetit të popullit. Ne ja kemi ofruar Lidhjes Demokratike të Kosovës kryeparlamentarin, kryetarin e Kuvendit. Gjithashtu kam deklaruar edhe në takime edhe jashtë tyre që ne jemi për president konsensual. Pra nga tri pozita të larta shtetërore, Vetëvendosja tashmë ka zbritur në vetëm një të kryeministrit. Presidenti konsensual, kryeparlamentarin LDK. Pozita e kryetarit të Kuvendit është refuzuar nga Lidhja Demokratike e Kosovës. Është konsideruar ceremoniale. Unë besoj që është dashur që ta marrin atë pozitë. Ta kemi një marrëveshje politike, nuk është e thënë të jetë identike me rezultatin e zgjedhjeve, 53 me 18, po edhe deformimi i rezultatit nuk mund të jetë. Pra, me 18 deputetë, ta marrësh kryetarin e Kuvendit, nuk është pak. Kur e pamë që nuk janë të interesuar për kryetarin e Kuvendit, oferta jonë, qysh në pranverë, është ripërsëritur tani. Me fjalë tjera, nëse Vetëvendosja do ta kishte kandidatin për president, e ju e dini që ishte Glauk Konjufca, atëherë Lidhja Demokratike e Kosovës ta marrë zëvendëskryeministrin dhe katër ministri. Ndërkaq, nëse kandidati për president është konsensual, ta marrë zëvendëskryeministrin dhe tri ministri. Sepse Vetëvendosja po heq dorë prej presidentit dhe ta kenë zëvendëskryeministrin dhe tri ministri. A nëse është Glauku, zëvendëskryeministrin dhe katër ministri. Unë besoj që edhe oferta për kryeparlamentar për LDK-n, edhe kjo për bashkëqeverisje ku kjo nuk është pak edhe nëse rezultati do të ishte më i ngushtë. Lëre më që ishte 53 me 18. Tash unë e përshëndes thirrjen e kryetarit Abdixhiku që edhe partitë e tjera, gjithëpërfshirës të jetë presidenti. Pra të mos jenë veç dy subjekte, vetëm Vetëvendosja edhe vetëm LDK-ja, të jenë edhe të tjerët dhe me këtë ide unë mbrëm ju kam shkruar të tre kryetarëve të partive. I kam shkruar edhe kryetarit të PDK-së Bedri Hamza, edhe kryetarit të AAK-së Ardian Gjini, edhe kryetarit të LDK-së Lumir Abdixhiku, që sa më parë të takohemi dhe të merremi vesh për presidentin. Na duhet që të takohemi. Njëmend të flasim për karakteristikat e figurës presidenciale, por për besë duhet të fillojmë flasim edhe me emra, sepse po humbim shumë kohë. A më shumë të humbim kohë nëse shkojmë zgjedhje. Pra, le të mos humbim kohë duke shkuar në zgjedhje, por edhe le të mos humbim kohë pa përmendur emra konkret, sepse të gjitha përfaqësimet e tjera politike janë ekipe. Janë më të gjëra dhe i karakterizon funksioni e detyra e kështu me radhë. Por te çështja e presidentit e ke një individ unik. Mund të ketë disa ministra, mund të ketë shumë deputet, po president është një. Andaj na duhet të kalojmë tek emrat e përveçëm. Na duhet të kalojmë tek emrat konkret dhe të flasim, unë mendoj që ka me dhjetra të tillë në shoqërinë tonë, në universitetet tona, në akademinë tonë, në jetën politike, ata që kanë kontribuar në rezistencë paqësore, ata që kanë kontribuar në luftë çlirimtare, ata që kanë kontribuar në shtetndërtim demokratik. Kemi me dhjetra figura që mund të jenë president. Tash, ë më kurseni që unë t'ua them juve emrat, sepse siç e dini, emrin që e përmendi unë, po ja vënë vulën time. Ndërkohë që ato personalitete janë të shquara në shoqërinë tonë, në popullin tonë, dhe unë kërkoj që sa më parë të ulemi me Bedri Hamzën, Lumir Abdixhikun edhe Ardian Gjinin, e kemi edhe ushtruesin e detyrës presidentes Albulena Haxhiu, e cila është shumë e angazhuar dhe interesuar që kjo të marrë fund. Albulena nuk është një person i cili është duke u kënaqur në pozitën e ushtrueses detyrës presidentes. Ajo është shumë e interesuar që këtë ta marrë një figurë unifikuese për të cilën merremi vesh të gjithë ne bashkë. Faleminderit shumë.